Emrin e ti ndoshta e keni dëgjuar shumë pak, të tjerë edhe fare. Megjithatë, ai ka përjetësuar në fotografi disa ndër personalitetet e ngjarit më të bujshme të shekullit e 20. Quhej John Milley, ruajti identitetin shqiptar, edhe pse i detyruan të qëndronte larg vendit të tij. Ai është padyshim një ndër emrat shqiptar më të famshëm në botë. Por kjo, për fat keq, nuk ka rezultuar gjithmonë e njëjtë edhe në Shqipëri. Për një kohë të gjatë, fotografitë e tij janë paraqitur, botuar apo ekspozuar thuajse kudo. Jetën e kaloi në Shtetet e Bashkuara, por rrinjtë e tij janë këtu, në qytetin e Korçës. Në vitin 1904, në qytetin e Korçës, lindi John Milley. Edhe pse disa detaje të hapave të tij të parë, apo të familjes njihen, gjurma më e rëndësishme ka mbetur gjithmonë enigmatike. Ai është lindur nga dy prindër, të cilët kanë qenë banorë të Korçës. Është lindur nga Vasil Milley, i cili kishte bashkëshorten e tij pasardhëse të një prej familjeve të shjuara të qytetit mesjetar të Voskopojës, me mbiemër Çekani. Askush nuk e di se ku ka qenë shtëpia e familjes Milley në Korçë. Kjo pjesë është tërsisht e mjergullt dhe jo e vetmja pikpyetje që lidhet me fillimet e jetës së tij. Për sa i përket informacioneve, të cilat për radhës së vërtetës kanë qenë të pakta në lidhje me jetën dhe me aktivitetin e hershëm të Milley në Korçë, kemi të paktën dy variante. Sipas së cilave thuhet që ai ka emigruar nga qyteti në moshën 5 vjeçare për të shkuar në kryeqytetin rumun. Ndërsa burimet të tjera, të paktën që un kam patur mundësi të konsultoj, shkruajnë që John Milley është larguar nga qyteti Korçës pas vitit 1917. Derisa të zbulojnë dokumenta të tjerë, e gjithë kjo pjesë e jetës së Milley do të mbetet e pandritshuar. Ai u vendos në Bukuresht të Rumanisë, por nuk qëndroi gjatë në këtë vend, sepse destinacioni i tij më pasëm ishin Shtetet e Bashkuara. Vajta në bibliotekë komtare gjeta ato shkrimet e Piro Naçës e Piro Milkanit. Gjeta një fotografi, gjeta një gazet djeli që ishte një fotografi me vatrën dhe në mes të fotografisë ishte Fajkonica. Dhe mbi Fajkonicën është John Milley, i ka vendore një djali i ri me syze. Fotografia është 26-27, dhe 23-24 vjeqë kë John Milley. John Milley u bë pjesë e Federatës Pan-Shqiptare Vatra. Pra kjo fotografi nuk është e rastësishme, sepse ai mbante postin e arkëtarit të përgjithshëm të saj. Sigurisht kjo tregon jo thjesht marrëdhëniet e tij me figurat dhe qarqet patriotike të kohës, por edhe faktin se ai njihej për ndershmërinë e tij, lidhjet dhe besimin që gëzonte mes shqiptarëve të Vatrës. Ndikim të madh tek John Milley pati Fajkonica. Sipas të dhënave, ata janë takuar në vitin 1923 në Shtetet e Bashkuara. Në atë kohë, Konica ishte një burr i njohur në botën shqiptare, ndërsa Milley një i ri që donte të realizonte ëndrat e tij. E ky takim sigurisht nuk mund të mos linte gjurmët e tij të forta. Dhe këtu është dhe diçka interesante që në momentin që John Milley shkon në Amerikë, gjithë bashkëpunëtorët e tij filluan që në një farë mënyrë t'ia deformonin emrin duke i thirrur John. Por ai, duke patur parasysh atë këshill që i kishte dhënë Fajkonica në kohën që është angazhuar në Federatën Pan-Shqiptare Vatra të Shqiptarëve të Amerikës, ai gjithnjë i thoshte njerëzve, jo John, por John, dhe unë jam shqiptar.
Edhe pse fotografitë e para i fiksoi që në mes vitet 20 e më pas, John Milley me profesion inxhinier ndriçimi, ndryshimin e vërtet në jetën e tij e bëri në vitin 1937. Pika e kthesës së madhe nisi kur gjatë një leksioni të hapur në Institutin Teknologjik në Massachusetts, Harold Egerton paraqiti shpikjen e tij, fleshin ultra të shpejtë që shënjoi një revolucion për kohën. Dhe Egertoni paraqiti fleshi që pulsonte 1/100 mitën e sekondës. John Milley ishte inxhinier elektrik ndryshimi në Westinghouse, korporata madhe elektrike e Amerikës së Bashkuara, dhe u habit, u mahnit me shpikjen. Edhe i tha ati Egertonit, si pas kutime të vetë John Milley, thotë, si mund të punojën me këtë? Ma jep të 10 ditë, aja pi thotë 10 ditë. Qofë si të ma jep më këtë 10 ditë, unë shkëputë nga më Westinghouse. Dhe kështu ndodhi, John Milley u shkëput nga profesioni ti si inxhinier, për t'ju përkushtuar me kotë plot pasionit të ti të madhë, fotografisë. Dhe 37-ën, bëri një balerin, një fotografin e një balerine, dhe pastaj filloi punonte për Life-in. Ndërkohë kishte dalë revista Life në ndotë të 86-s, dori numri i parë i revistës Life, e përjavshme politiko-kulturore, shoqërore amerikane. Kjo revistë përjavshme në një kohë shumë të shkurtër u bë e famshme, ajsa të shiste deri në 8 milion kopje, e në kulmin e saj ka kaluar disa fish kaq. John Milley shpërtheu këtu me të gjithë forcën e talentit të tij. Fotot e tija janë aq të shumta dhe aq të larmishme sa nuk mundet që të arrish të krahasosh njërin me tjetrin. Ishte inxhinier elektrik ndërqimi dhe fotografit e tia janë të plota, të goditura nga ana e ndërqimit. Drithijet e këto, pozicionin ku merë aparatin, regullimi parametrave, janë afër të më të mirës, të themi. A ju mërë me politikën, a ju mërë me historinë, a ju mërë me artin, a ju mërë me sportin, a ju mërë me artistët shumët nga e gjithë bota. A i s'ka qenë asë njerë i punësuar në Life. Gjatë tërë jetës i Life i ka patur të preferuar, i ka dhenë detyra javore, mujore, për të kryer, po nuk ka qenë i punësuar, nuk ka qenë stafi. Gjithmonë ka qenë freelance që i thonë fotograf këtu. John Milley ngjiti shumë shpejt shkallët e suksesit. Fotografitë e tij të ndryshme dhe që përçonin kaq thellësi, zbritën edhe në Europë. Ndoshta më mirë dhe më bukur se kushdo John Milley dhe veprën e tij e përshkruan në mënyrë të përmbledhur Jean-Paul Sartre. Është viti 1946, kur prezantimin e... Qërim Vrioni është padyshim studiuesi që ka zbuluar më shumë se kushdo, përmes botimeve profesionale, John Milley dhe të fshetat e ti. Nga teknikat e John Milley janë dy kryesoret, me teknikën stroboskopike dhe vizatimet me dritë. Kjo është nudo duke zbitur shkallët, është e vitit 1922. Është furnizuar për këtë fotografi nga Nudo duke zbritur shkallët, një krijim i piktorit modernist francez Marcel Duchamp të vitit 1912. Stopimi i kohës do të thotë që ai duke aplikuar
eksperimentet dhe të gjithë përvojën e tij në fotografinë artistike, kryesisht asaj që quhet me dritë stroboskopike, arrinte që duke bërë një fotografi me shkretje dhe hapje të caktuara të stroboskopit, ai mund ta ngritë tokën në momente të veçanta të lëvizjes së një personazhi. Është kjo arsyeja. Përse fotografitë e Milit janë kaq të thella me trille, siç i përcaktonte edhe vet Jean-Paul Sartre. Ato ngrinin kohën, por njëkohësisht tregonin edhe lëvizjet e shumëfishta të subjekteve të tij. Interesante është njëja mes John Milit dhe Pablo Picassos. Marrëdhënia mes piktorit të famshëm dhe fotografit nuk ishte e zakonshme. Përkundrazi, ajo u përjetësua në disa fotografi vërtet të rralla. E ato u publikuan jo thjesht në revistën Life, por edhe sot vazhdojnë të bëjnë xhiron e botës. John Milit ju dha detyrë nga revista Life të fotografonte disa nga artistët pamor më të njohur të kohës. Pikërisht për këtë arsye, ai u nis drejt jugut të Francës për të gjetur, siç e kishin thënë, Pablo Picasso në madh. Mili u thon nga Parisi në jug të Francës me tren, edhe të rrugës mendonte për këtë si do ta fotografoj. Shkon ta gjej në plazh edhe merr këtë fotografin, atë fotografin balerina Caroline. Balerina, ajo vazon në akull me patina. Në njërën patin kishë vënë një lambush të vogël me bateri, edhe ajo ka bërë ato fiziogramat. Sigurisht Picasso e priti me mosbesim John Milin, por gjithçka ndryshoi kur ky i fundit i tregoi fotografin e Caroline dhe idenë e tij. E pa fotografin për një rrugë hoq, edhe bëri diçka në ajër. Mirë, thotë, do të takohemi. Kjo që është këndia, u takuan dhe bën atë fotografin e famshme Picasso duke biseduar me dritë, që ka shumë vektor ajo si fotografi. Fotografia u bënë dhomën ku Picasso punonte, por në errësirë. Realizimi nga ana teknike ishte i veçantë. John Milit i kërkoi Picassos që në vend të panelit të përdorte një burim drite të vazhdueshëm dhe në pak sekonda në errësirë të realizonte një pikturë imagjinare, a thuaj se para ti kishte një telajo. Lëvizjet në ajër të piktorit u fiksuan në këtë fotografi të rrallë. Kjo është fotografi e Picassos. Picasso duke vizatuar me dritë. Është realizuar në fillim të kushtit 1929. Në studion e Pocherin Madura, që kishte Picasso që përbënde keramike dhe skulptura, arriti John Mili që bërë këtë fotografi, ku është një kafsh, ngritur dy këmbët e para. Kjo është teknikisht për kohën ka qenë disi e çuditshme për të, po them, për të vizatuar në ajër, për ne për t'ia shpjeguar njerëzve dhe për të ata për të ndjerë sa më pranë kësaj teknologjie, po them, në thonjza, ne kemi në katin e 3 të godinës, kemi sajuar një dhomë të errët, ku kemi përdorur backgroundin e fotos së famshme të Picassos, kushdo kush mund të hyjë atje edhe me dritën e celularit bën vizatimin me dritë ose light painting si quhet. Nëse këto fotografi, të realizuara në muzeun e kushtuar John Milit në Korçë, edhe sot duken të çuditshme, apo fryti kush e di çfarë efektesh speciale, imagjinoni impaktin që patën plot 70 vite më parë, kur u realizuan me subjekt të madhin Picasso. Fotografia tërhoqi jo pak vëmendjen dhe u bë pjesë e publikimeve të ndryshme apo analizave të ekspertëve të fushës. John Milit pëlqente të eksperimentonte, ashtu siç bëjnë gjithmonë artistët e njohur. Suksesi i parë me Picasson bëri që ata të punonin sërish bashk në vitin 1967. E piktori i njohur nuk ishte i vetmi. Po, ai kishte studion e tij në Manhattan. Dhe këtë studio ai e përdorte
kryesisht për të bërë eksperimente. Për shembull, të gjitha këto aktivitete që përmenda pak më lart, zhvilloheshin në këtë studio, të zhvillonte eksperimentet e se si ndryshonte për shembull forma e topit gjatë goditjes me këmb. Domethënë kishte një studio eksperimentale. Është një libër i Arthur Millerit, dramaturgut madh amerikan, Time Bends. Ai ka tre faqe shkruan për John Millin. Thotë, përcakton mirë, po se ka sa lapsuse atje, nuk ngrenë shumë peshë ato. Thotë, bënte një jetë, kështu të çrregu, thotë. Bënte vetëm të fotografia, mund të rinte 4-5 ditë vetëm buke dia, thotë ai. Thotë, po vetëm ato të fotografisë nuk do i mungonin, filmat, pajisjet, ato kimikatet e tjerë, thotë, letra, nuk do i mungonin, thotë. Pablo Picasso apo Jean-Paul Sartre nuk ishin veç se dy prej të mëdhenjve që ranë në kurthin e magjishëm të John Millit. Gjatë karrierës së tij, ai fotografoi me teknika të ndryshme figura si Edith Piaf, Alfred Hitchcock, Sofia Loren, Salvador Dali, Igor Stravinsky, Billie Holiday, Marilyn Monroe, e deri tek Tina Turner, Anna Magnani, Frank Sinatra, Lindy Hop, Marc Chagall, Duke Ellington e shumë të tjerë. Paharruar politikan e figura historike, e sigurisht fotografi të tjera për disa ndër kompanitë më të mëdha të modës në botë. Un kam gjetur një letër të Stravinskit. Stravinski ne ka fotografuar në Vienë. E ka pranuar me qef Stravinski, Igor Stravinski, ai kompozitori madh rus. Edhe ka fotografuar në studion e tij, në dhomën e tij duke punuar në piano dhe i kërkon këtë fotografi. Ishte një libër për Stravinskin. E dua fotografitë e John Millit. I thot dikujt tjetër, të lutem shumë, jam shumë interesuar për fotografitë e John Millit. Kështu që disa fotografi i ka kërkuar John Millit, disa ata, disa tjerë i ka bërë asia. Ai ka fotografuar president amerikan. Ai ka fotografuar politikanë e tjerë, domethënë nuk ka fusht veprimtarisë njerëzore ku ai të mos ketë, jo vetëm të mos ketë fotografuar, por të ketë bërë fotografi cilësore, të cilat janë botuar dhe kanë lënë gjurmë të veçanta në fotografinë. Madje në aparatin e tij në vitin 1946 u fiksua edhe kjo fotografi që paraqet Enver Hoxhën në konferencën e paqes në Paris. Megjithatë, kjo s'do thotë se ai pati ndonjë marrëdhënie me sistemin komunist. Përkundrazi. Pavarësisht famës dhe shkëputjes së herët nga vendi i tij, John Milli kërkoi të rikthehej në Shqipëri. Po atëherë pse kjo nuk ndodhi? Çfarë pengoi fotografin e famshëm që të prekte sërish Shqipërinë? Edhe në këtë pikë, detajet nuk mungojnë. Është fakt se strukturat komuniste të kohës nuk e lejuan. Në 71-shin, ky John Milli paraqet në ambasadën shqiptare në Paris dhe bën kërkesë me shkrim për vizë. E vonojnë disa 7 ditë rreshtar. Dhe Pironace kishte miqësi me Cartier-Bresson dhe me Martin Frank, burë grua, dhe ata i shpjeguan shqetësimet, andralat që kishte John Milli, se vinte, kthehesh nga ambasada, fliste në citofon atje, akoma s'ka ardhur përgjigje. Në, për kërkesën tënde. Pas 7-8 ditësh pastaj i thanë që jo, nuk e meriton. Vizën. Shpeshherë është cilësuar se John Millit, kërkesa për të vizituar Shqipërinë, i është refuzuar në vitin 1946, por studiuesi i njohur që Rim Vrioni saktëson vitin
1971. Arsyeja ishte e qartë fare, gazetari imperialist amerikan, më thjesht s'ka ku vetëm. Çfarë do të thonë? Me revistën Life. Revista Life ishte revista më ndikuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Revistë që arriti të ketë 23 milion pajtimtar në kulmin e saj. Thuhet se pasi u refuzua viza për në Shqipëri, ai u thoi për në Rumani, ku jetonte familja e tij. Ai vetë në kujtime, përshkruan se kishte më se 48 vjet që nuk kishte parë asnjë prej të afërmve. John Milley ishte një njeri përkushtuar tek puna, dhe askush sot nuk mund të thotë se sa fotografi i përkasin saktësisht arkivit të tij. Një pjesë u dëmtua në vitin 1966 pas një zjarri që kaploi studion ku ai punonte. Ai ishte një dëm vëllai i madh, u dojën disa mira fotografi dhe një pjesë e materialeve fotografike, por ai thotë se shumica dhe ato që më të domozoshme nuk u dojën. Doan i shpëtuan sa djegje. Kam pamje e ateljes pas djegjes. Fotografitë e John Milley nuk lidheshin vetëm me personazhet e njohura, por edhe me ngjarjen ndërmendikueset në historinë botërore. Një pjesë ndodhe në muzeun e tij në Korçë, por ka edhe shumë të tjera që mbajnë firmën e këtij fotografi. Sigurisht është një skandal që ka ndodhur 1972 në kohën e presidentit Nixon, edhe që në atë kohë deri sot gjithmonë kur ilustrohet Watergate përdoren fotot e John Milley. Sidomos fotoja e parë është një nga fotot më domethënëse të Watergate-it kur betohet. Dhe pjesa tjetër është procesi gjyqësor dhe gjithashtu personazhet e këtij skandali. Pra ne kemi fatin që t'i kemi në këtë muze. Portreti një nazisti përfaqëson një tjetër grup fotografish të njohur atë John Milley. Ato i përkasin Adolf Eichmann, e cili u njoh fajtor si një ndër organizatorët kryesor të masakrave ndaj hebrejve. Ai mundi të shpëtoi gjyqit të Nurembergut duke u arratisur në Argentinë. Por pikërisht këtu, shërbimet sekrete izraelite, Mossad, e rrëmbyen dhe ja dorëzuan organeve të drejtësisë, të cilat e shpallën fajtor dhe dënuan me vdekje për krime kundër njerëzimit në vitin 1962. Këto janë fotot e fundit që John Milley ka bërë Adolf Eichmann para se ai të ekzekutoheshe nga gjykata. Është shumë interesante mënyra si ai ka ilustruar këtë kriminal lufte. Po të shikojmë me detaj, janë fotot ku Adolf Eichmann kontrollon shëndetin, pjesa tjetër është ku ai studion, edhe një foto tjetër është ku ai shëtit. Dhe të mendosh, pjesa e gardhit ku ai shëtit është mbuluar e gjitha me tekstil, sepse autoritetet që e ruajnë kanë frikën sepse ai mos vetë vritet. Po në vërtet ai nuk ka shprehur asnjë lloj pendimi gjatë procesit të tij gjyqësor. Një vend të veçantë në jetën e John Milley kishte edhe Blacky, macja që i e bëri subjekt në shumë fotografi të tij, madje edhe të famshme, siç ishin për shembull ato që i shërbyen ushtrisë amerikane. Është shumë interesante për arsye se ndërkohë ushtria amerikane ka bërë një konkurs dhe ka ftuar gjithë fotografët. Kërkonin një slogan. Atë konkurs e ka fituar John Milley. Dhe sloganin e ushtrisë në ato vite e ka bërë me masën e tij Blacky. Ideja është si duhet të jetë ushtari. Në fakt foto e parë është një autoportret, si duhet të jetë ushtari i qetë. E dyta është vigjilent. Vrasës, sepse këtu është me miun, i shkathët, i shpejt e kështu me radhë. Fotografitë e John Milley janë të famshme dhe ruhen me kujdes në mjaft institucione apo muzeume, siç për shembull ai arteve moderne në New York, por jo vetëm. Të blesh ekskluzivitetin e tyre, do thotë të paguash një çmim të kripur për vetë vlerën artistike, por edhe historike që ato kanë. Në fakt, John Milley, karrierën e tij ja dedikoi edhe kinematografisë, ku për shembull si regjisor në filmin me metrazh të shkurtër, Jemmy and the Blues, i realizuar në vitin 1944, pati një sukses të jashtëzakonshëm, ajsa të nominohej në kategorinë përkatëse për çmimin Oscar. Jemmy and the Blues është
filmi që ai e realizoi me shumë dashuri, ë, por ai ka bërë edhe filma të tjera të cilët nuk e njohin. Për shembull, ai ka një film të pambaruar, të titulluar Improvisation, apo Improvisim, i cili zgjat 3 orë. Edhe ai ka bërë, e ka bërë në vitin 1950, si dhe një film tjetër të shkurtër, dokumentar, që quhet Stopping for Millie. Have a sense, be rich like Rockefeller, babe. Por John Millie nuk u bë vetëm një mjeshtër me famë botërore, por edhe një mësues po aq i aftë. Janë disa fotografët e njohur të cilët i përkasin shkollës së tij. E të gjithë punën me John Millie-n e ruajnë padyshim si pasaport të suksesit të tyre. Një katër të faqe. Ndër të parët që shpërrosën figurën e John Millie-t para viteve 90, ishin Piero Nace, e më pas Piero Milkani, Kostandi Leka e kështu me radhë, të cilët themeluan në 1991-shin edhe shoqërinë fotografe në emrin e John Millie-t. Shkrimet e shumta të Qerim Vrionit ishin ata që zbuluan në mënyrën më të plot jetën e këtij fotografi të madh, të panjohurat, të pathënat e tij. E po kështu një film dokumentar i dy regjizorëve Yllka Gjollesha dhe Suela Bako. Megjithatë, John Millie duket si një hapësirë pafundme, tek e cila ende duhet të kërkojmë shtëpinë e tij në Korç, pasuesit e gjithçka tjetër që ndoshta ka fjetur gjatë diktaturës në qytetin e Serenatave. Është ende një sfidë e hapur për të mundur dhe për të kërkuar në dokumente zyrtare për sa i përket vendit ku ai është lindur, pra lagjes, shtëpisë, rrugës së tij, apo elementëve të ndryshëm që mbase mund të dalin nga kërkimet që mund të bëhen në arkivat e Shqipërisë, por pse jo edhe në arkivat jashtë. Është e rëndësishme që të nënvizojmë në këtë mes që është një mbase është një apel në këtë rast që autobiografia që John Millie ka shkruar dhe që fatkesisht sot ende nuk është përkthyer në Shqip, në këtë kohë kur nuk ka asnjë ndalim dhe bile këto ide për krahen, duhet të urojmë që të shohim sa më shpejt të botuar në Shqipen e John Millie-t, pra të përkthyer atë autobiografi që ai ka botuar në Amerikë. E gjithë bota, studiuesit, hulumtuesit, botime të ndryshme i kanë kushtuar John Millie-t hapësira të shumta, e kanë nderuar dhe përkujtuar në mënyrë të vazhdueshme veprën e tij. Ne sapo kemi nisur, ky muze apo Instituti i Fotografisë dhe Filmit në Prishtinë, që mban emrin e tij, janë hapa të rëndësishme, por kërkohet shumë më shumë. Kërkohet që më në fund të gjejmë shtëpinë ku ka lindur, familjarët e tij pasues, e shumë elementë të tjerë që do të plotësonin figurën e tij në dimensionin shqiptar. Pikërisht për këtë, nuk kemi bërë asnjëherë asgjë. E ky është themeli i historisë dhe rrënjëve shqiptare të Millie-t. Sigurisht të përmbledhësh në një dokumentar të vetëm të gjitha fotografitë e Millie-t është e pamundur. E megjithatë, ajo që është sot më dëshpëruese lidhet me faktin se ky njeri i madh njihet gjithkund në botë, por shumë pak në Shqipëri. E kjo është një nga sëmundjet tona më të vjetra. Historinë tonë kemi lënë të zhduket, të flej, apo më keq, edhe kemi falur.
Mili është një prej tyre, të cilit ende duhet i japim atë vend që vërtet meriton. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mima.